Pasaportë i Durrësit gjatë ditës së sotme është blinduar duke mos lejuar as praninë e mediave. Shkak për këtë izolim të këtij institucioni të rëndësisë së veçantë është bërë vizita e kreut të qeverisë Edi Rama. I renditoriteti në listën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste të Qarkut Durrës në përzgjedhjet e 25 prillit, kryeministri gjatë ditës së sotme ka zhvilluar inspektime, takime dhe vizita në Durrës, njëra prej tyre në portin e peshkimit. Disa peshkatar janë drejtuar televizionit Adrianet duke u shprehur se nga ky port janë larguar ditën e sotme peshkareçat vendase për të zëvendësuar nga ato të ardhurat nga Shëngjini për të nxjerrë në pa investimet e suksesshme të kryera nga qeveria shqiptare gjatë këtyre 8 viteve. Televizioni Adrianet kontaktoi mbi këtë shqetësim me kapitenin e portit të Durrësit, Taulant Alka, i cili u shpreh se prania e peshkareçave nga Shëngjini ka lidhje me faktin se ato kanë ardhur për të tregtuar peshkun e freskët, ndërkohë që kalata është e boshatisur pasi peshkareçat e tjera që qëndrojnë në këtë port janë në det të hapur. Megjithatë, gjatë ditës së sotme, jo vetëm mediat, por edhe vetë punonjësit e institucionit e kanë pasur të pamundur të lëviznin, sipas masave të rrepta të sigurisë.